Pas zjarreve që spondanin se rënin në lushnjë, më në fund këtë fundjavë po bie shi në lushnjë dhe në të gjithë territorin e vendit. Ditët e nxehta i lan pas për këtë fundjavë. Rënje temperaturash dhe stuhime shi e erë të fort kanë përfshirë Shqipërinë. Situata në lushnjë është e qetë dhe pa probleme shqetësuese, edhe pse ka rënje të temperaturave dhe shiu vazhdon që në mëngjes. Deri tani nuk kemi raportime për përmbytje rrugësh apo fshatrash. Meteorologët italian njoftuan se një stuhi e fort me erëra, breshë, rreshje shiu dhe tornado është duke kaluar përmes Italisë dhe kanë bërritur në Ballkan dhe Shqipëri këtë të shton. Ata thonë se situata e pazakont do të sjellë një masë ajrore shumë të ftohtë që do të shkaktojë rënjen e menjëhershme të temperaturave në disa zona deri në 15 gradë. Stuhia do të sjellë përmbytje, rreshje shiu dhe vetëtima, teksa do të kalojë përgjatë Italisë, më pas në Kroaci, Bosnjë dhe Hercegovinë, Maltë Zi dhe Shqipëri. Pamjet satelitore tregojnë se pjesa e poshtme e stuhisë po lëviz më ngadalse pjesa veriore e saj, që tashmë ka arritur të shtrihet në Sloveni duke shkaktuar edhe përmbytje. Shqipëria, Sicilia dhe jugu Italis mund të preken nga stuhia ditën e shtunë si pas meteorologve. Monti keq do të zgjat 2 apo 3 ditë dhe më pas do të shkoj drejt normalizimit.